Ndërkohë që në këtë pjesë të parë tonë sot në Rreze Dielli kemi vendosur të sugjerojmë diçka vërtet të veçantë. Sot mund ta quajmë vërtet dita e librit pasi do t'i kushtojmë të lexuarit një rëndësi shumë të veçantë tu në Rreze Dielli. Në këtë moment ju luftoj që të ndjekim një intervistë me mjaft interes dhe me mjaft vlerë bërë nga kolegja jon Julia Caravella me Gens Muçollarin, i cili ka trajtuar një libër të fundit të poetit William Blake, i cili na vjen në një formë mjaft cilësore për lexuesin shqiptar. Ju ftoj të ndjekim bashkë këtë intervistë. Përshëndetje miqtë e Rreze Dielli, këtë herë ndodhemi në rubrikën Një libër për ju e në fakt vetëm prej pak kohësh është botuar një vëllim me poezi nga autori William Blake, pra sjell një përkthim i tij në shqip, me librin Këngët e Pafajsisë dhe të Përvojës. Por sot për të na treguar më shumë rreth këtij libri me poezi, feedbacku apo simbolika apo diçka më shumë rreth William Blake si autor, kemi kuratorin e këtij libri, zoti Genci Muçollari, të cilin e falenderoj që ka pranuar sot të jetë në Rreze Dielli. Përshëndetje. Dillo, faleminderit. Tere, diçka më shumë rreth këtij libri, rreth Këngët e Pafajsisë të Përvojës. Kemi pafajsinë, kemi përvojën, kemi shpirtin, le të themi, të ndarë në dy pjesë. Si vjen ky autor në vendin tonë? Është jo ndoshta hera e parë, por besoj është një nga botimet më serioze dhe dinjitoze që ka dalë në dritë nga miku i Mar Bendetja. Madhon është libër që vërtet do zëri një vend në, po them, në pasurinë e fondit së të mos poetik. Blake duke që një poet shumë i rrezikshëm dhe poet shumë i rrallë dhe për shumë njerëz më thon pak i vështirë dhe i errët, por në përgjithësi këto janë lirikat më të bukura të gjuhës angleze, të cilat Arbeni ka sjellë me shumë mjeshtri në shqip dhe që flasin për gjendjen e pafajsisë dhe ky libër për mua është dedikuar më shumë për fëmijët edhe nga vet Blake që kishte një botë pothuajse pafajshme si fëmijë, por ai piktoron gjithmonë fëmirinë asaj kohe të Londrës viteve 1870, po themi fundi vite 1700, fillim vite 1800. Kishte një fëmijëri shumë e vështirë, fëmijët i shfrytëzonin, kishte padrejti shoqërore. Dhe këta fëmijë megjithëse vonin kaq shumë dhe Blake piktoron shumë bukur në shumë nga pozitë e tij se si një gjak fshirës i vogël ndorronte në gjumë se si do ishte në një botë parajsore, po themi. Këta janë gjithë fëmijët janë të lartësuar në dritën e Zotit. Gjithashtu në pjesën e dytë që është Këngët e Përvojës, është faqet një panoramë, po them, tjetër e këtij realiteti, ku kjo pafajsi fillon humbet ose maturohet në përvojë. Po janë për kaq fantastike sepse Blake luan me të njëjtin imazh, duke parë njërin ditën e pafajsisë, pastaj si kjo pafajsi shndrohet në përvojë dhe anasjelltës dhe e sjell shumë bukur. Po për te kësaj do të thuaj që Blake më shumë se sa poezi që këtu më duken si pak se të thjeshtë, më po të shovësh nga stili, nga forma e tyre, a i ka kryuar një vepër shumë të gjërë se ka që i cila është akoma dhe me e thellë, plot me simbolika, abstrakcione që ndërthurën shumë bukur. Pikërisht doja të ndalej që tek simbolika e ti, në qofë se do të mund të nashpegoni diçka më te për e ti si autor të paktën. Për shembull, katër vargjet e para të Blake që unë kam njohur janë të shohësh një botë në kokrrisë të rërës dhe qielli në një lule borë, të mbash pafutësinë në pëllëm të dorës dhe porësinë në një orë. Këto katër vargje janë kaq goditëse kur i lexon që më herën e parë duken si, po them, si mantra meditimi që të çojnë direkt për te në një zonë tjetër, që Blake besonte plotësisht që ishte zona për te të mirës dhe të keqes, që nisën më vonë e zhvillojnë veprat e tij. Për te jetës dhe vdekjes, për te Zotit dhe djalit, për te mëkatet dhe virtutit, cili Blake besonte që më thënë, ne jemi diçka më shumë se këto dikotomi që janë të kundërt të shpirit njerëzor dhe që deri në atë kohë asnjë
mistik, profet ose filozof I kohës, nuk kishte rregull, nuk kishte cekur në këtë aspekt. Po Blake besonte plotësisht sepse ai shkruajti për një kohë përtej tijës dhe ishte shumë I dashuruar me kohën e ardhme. Sa I këndon, domethënë edhe fëmijëve, një është një poezi shumë e bukur në Liber, Vajza e gjetur ku ai këndon për fëmijët e të ardhmes, se si do ta shikojnë të ardhmen e tyre kur të dinë se në të shkuar dashuria e ëmbël quhej krim. Kështu që Blake mund të them që ka qenë një poet që ka frymëzuar shumë të tjerë pas kohës tij. Por që ka më shumë mundësi të kuptohet nga Blake është se sa I frymëzuar ishte ai. Duke u kthyer pak edhe tek libri, domethënë kemi dy versione, kemi edhe versionin shqipër dhe atë anglisht. Pse zgjodhët që të risidhnit edhe originalin por edhe versionin e përkthyer? Sipas bisedës që kam bërë me Arbenin vet, ai thotë që njerëzit duhet shohin se sa domethënë ai ka vuajtur ose është lodhur, po them thojë se përcjell një variant shqip domethënë. Dhe për ata që kuptojnë të dy gjuhët, është mirë që të kenë një version të krahasojnë se si shkon, si tingëllon, po them në anglisht dhe si tingëllon në shqip. Edhe them që Arbeni ka mbuluar shumë mirë këtë pjesë. Është mirë që në dy versionet krahasohen, domethënë të bësh të krahasim. Si ka qenë feedbacku? Ka rreth një muaj që është botuar që ka dalë në treg. Ju vetë keni parë blerje interesim nga lexuesi shqiptar për këtë botim? Është ende herët, sidomos të flasësh për libra poetik, flasësh edhe për një poet si Blake, domethënë që është poet shumë vizionar, domethënë këtë do të thotë që është vizionar dhe nuk mund të thuash vetëm kemi një temë ku është përndarë, domethënë është pëlqyer natyrisht, domethënë është kujtarësi. Duke u kthyer pak edhe tek publiku, domethënë tek lexuesi shqiptar, simbolikat apo tematikat që Blake përcjell me këtë vëllim, sa terren gjejnë sot? Domethënë sa mundet që lexuesi shqiptar të gjejë veten, pse jo, por edhe problematikat e ndryshme që preken sa gjejnë terren sot në mjedisin shqiptar? Siç thash, libri është shkruar në formë lirike dhe është një nga librat e tij më të thjeshtë, po them në kuptim ose në thelb. Dhe flet për sidomos për botën e fëmijëve, që për fëmijët që shfrytëzoheshin. Edhe në kohën tonë, po të hedhësh një sy nëpër bulevard, domethënë nëpër rrugë, shef fëmijë që bëjnë punë të triturve, që detyrohen me forcë, që shfrytëzohen nga triturit. Dhe them që për fëmijët është, domethënë, është grupi I parë I cili adresohet këtu. Por për te kësaj, domethënë, ka edhe natyrisht për triturit, për të mësuar, për të parë, për të njohur një pjesë të lëndës së asaj kohe. Dhe për tek sa ai më thonë është edhe vetë Blake si mjeshtër I cili e sjell mjeshtrisht në një lloj gjuhë e cila të jep një dy kuptueshmëri për te fjalëve që ai thotë. Do doja të ndalesha pak në disa vargje nga libri, nuk e di nëse ju disa nga ato që ju do të veçonit. Për shembull është një poezi shumë e jashtëzakonshme që quhet Trëndafili Sumur dhe Blake më thon flet për një trëndafil që lëngon. Po lëngo kjo trëndafil, vemje padukshme që fluturon në terë në stuhinë e kujshme. E zhbiroj shtratin tënd me ngashërim ngjyrë gjak dhe dashuria e saj e fshet e zymt ty jetën po tan pak. Ç'mund na thoni për këto vargje? Shumë të ndjera. Trëndafili Smur bën fjalë në fakt për njeriu që është njeriu I rënë ose që është I smur dhe unë gjithmonë lidhen e bëj nga që merrem shumë edhe në fushën e drogës edhe hivsidës me një person që është I smur, që ka një smundje, ka një lëngat brenda vetes së tij. Dhe këtë trëndafil është I smur dhe njeriu bën, do të thonë kjo është edhe simbolika e Blake-ut që nuk flet drejt për drejt, po flet me simbolika, me alegori dhe me metafora për shpjeguar gjendjen e njeriu. E cila në farmase është e sumur dhe I bën thirrje për ndryshim. Më dhe mund të them, Blake do të ndryshonte edhe kohën dhe nuk ishe asnjë lloj modeli për rrethi që mund të krahasoj dhe ai mund të mbështetet në një model të caktuar. Miq të Rreze Dielli, edhe për këtë javë kësaj rubrike I erdhi fundi, duke shpresuar që edhe ju të keni mësuar diçka më tepër rreth poetit William Blake dhe rreth këtij botimi të fundit, këngët e Pafajsise të përvojës. Ju them mirupafshim dhe I takojmë sërish herës tjetër.
Momenti këndshëm në fakt të flasësh për faqet e një libri mjaft interesant, siç ishte ky i fundit. Shpresoj që t'ju kemi sugjeruar diçka të këndshme për stinën e verës, por dhe një libër të rëndësishëm për bibliotekën tuaj.